Përshëndetje dashur miq dritare televizion, rikthehemi me intervistën e ditës me Muar Mal Peçin për të diskutuar fang mbi zhvillimin e ngjarjeve më të fundit. Në fakt ajo çfarë ne kemi parë është një pasqyrim i rikthimit të realitetit politik të shkuarës. Përplasje, dhunë, debate, a ishte armë, a ishte shkopgome, a ishte gaz. Gjitha këto i kemi parë dhe më përpara. Në fakt prisim që të kishte një sjellje të re politike, por me sa duket tashmë ka rinisur përsëri lufta politike. Ajo që çfarë ne pasqyrojmë dhe mundohemi që të gjejmë edhe çfarë fshihet pasaj. Por në fakt duket se në këtë luftë politike, ndërkohë që parlamenti ka dhunë, ka zjarr, ka flak, ka përplasje, amerikanët shkojnë, vizitojnë SPAK-un. Qëndrojnë një orë në takim me Altin Dumanin, mesazhet janë qarta, forcimi institucionit drejtësisë, rritja e goditjes sa të njerëzve të pandëshkueshëm deri këto 33 vite, por gjithashtu kuptohet që tashmë ka dy drejtza paralele, drejtësia dhe politika, që tashmë nuk përputhen më. Për të folur fakt për gjitha këto sjellje, për të folur për çfarë po ndodh në aktualitetin politik, por jo vetëm, për të folur mbi atë se si do të shkojë e gjithë kjo rrugëtim. Për aktorët kryesor, Berisha, Rama, Meta, çfarë bëjnë forcat e reja politike, krijimi një politret, në anën tjetër Lulzim Basha vazhdon takimet në Gjermani, por pyetja e njerëzve është që pse nuk është aktiv në politikën e brendshme shqiptare. Për të ngritur këto pyetje dhe për t'u përgjigjur, kam kënaqësinë të kem ftuar avokatin Romeo Karajn. Romeo, përshëndetje. Përshëndetje, Ermal. Kënaqësia ime. Kënaqësia ime, Romeo, do doja t'ju falenderoja që gjetët kohë për të ardhur në studio. Do doja ta nisi më njëherë me zhvillimet e brendshme. Po e nis me pyetjen e parë, ditën e dieshme, ambasadorja apo e dërguara e posaçme në ambasadën amerikane në Tiranë zhvilloi një takim një orë me Altin Dumanin, kokë më kokë, janë diskutuar forcimi SPAK-ut, është diskutuar rritja e goditjes së njerëzve të pandëshkueshëm. Pse në këtë moment e ky takim? Do më lejosh të bëj një shmangje nga për të parafon të që unë e shumë e shumë vlerë. Ke gjithë ju, po, pa përndaj pëlqen në bisedimi me ju, se nuk i përmbat thjesht një skeme të paracaktuar. Ne bëjmë një bisedë, edhe këtu e gjenë mundësin të bësh i biset. Pra, ju shprejat tre figura në politikë të cilët realisht sundojnë politikën shqiptare. Thatë Rama, Berisha, Meta. Dhe Bashën e vutë si alternativë që mund të vijë, po të bëhet më aktive tjerë. Në fakt, gjithë jeta jonë është monopolizuar, duopolizuar ose oligopolizuar. Pra, kur themi tre, kemi vyrë tek oligopoli. Megjithatë, njëri prej tyre nuk ka më vlerë, pra kemi një duopol. Që këtë moment, kërë gjithë jeta jonë, përfshirë politike dhe ekonomike. Ndjes që në pres, njëri prej tyre ju thotë, mund të thoni kush është? Mirë, për metën e kam fjallë. Zhvërsimi ti ndjehet, se politika është perceptim dhe për gjithë njerëzit ai është... Pa, meta është i zhvërsuar. Për mua dhe për shqiptarët që kanë mend në kokë, që perceptojnë gjërat pak të në mënyrë mesatarët, nivelli mesatarët, mos tem pasaj nga informacionet, nga thellimet më tejshme, meta për shqiptarët është një case close, si që është dhe Berisha, po Berisha është më i vështirë për të mbyllur thjesht nga trazirat që krijon, jo se është më i pastër apo më diçka më ndryshe apo më pozitiv se meta atje. Megjithatë, unë mendoj që në këtë oligopolitet, ka rënë dhe tregu i medias. U desh një ndërhyrje shumë gjetur, do të thënë, është një zgjidhje shumë e madhe për fjalën e lirë, se pa fjalë të lirë s'mund të kemi më pastaj alternativa për asgjë në jetë. Facebooku si fillim, pra rrjetet sociale. Tashmë unë vlerësoj shumë bisedat që bëhen në alternativat e medias e dikur sundonte, pra jashtë tregut të oligopolitetit medias. Një alternativë shumë e mirë është dritare të vë. Për arsye se kemi dal nga ajo pjesë e medias që përgjithsisht kontrollohet nga politika, po dhe nga financimet kryesisht jashtëligjshme.
Pra, ne jemi në rrezik, domethënë ne do të shohim mirë se nga kush financohet një media. Dhe për të qenë për të cilë ditë vërtet, për çfarë mungon Shqipëri? Radhë parë Shqipëri mungon drejtësia. Drejtësi në çdo fushë të jetës. Që tek punësimi dhe deri tek ajo që është më kryesorja tek të drejta politike që nuk i ka çdo njeri, pra kemi një treg oligopol në politikë, ku partitë e mbajnë marrë vesh dhe vetëm këta mund të ushtrojnë politikën në nivelet larta. Këta kanë marrë në sjetull disa oligarkë dhe vetëm te këta shkon pasuria. Pra ne duhet të shkojmë drejt një shuarje të gjitha problemeve që cila krijojnë urrëtitje në popull. Dhe si mund të shuam, pra edhe në Bibël e ke, çdo 50 vjet dhe prona duhet të kthyer mbrapsh, thuhet në librat e vjetër. Libri 3 ose 4 pas Eksodit. Por këtu nuk mund të vazhdojmë këtë popull të jetojë gjithë në një sklavëri reale në termat e demokracisë, e cila është në standardet më të dobta të saj. Le tregu lirë që nuk ekziston më. Të punoj një popull, të ropatat, të mos shohë kur dritë në fund tunelit për të trashur disa oligark të cilët janë në bashkëpronësi me politikanët më të mëdhenj të vendit. Dhe në këtë kuptim, duke u liberalizuar tregu i medias, unë e shoh me më shumë interes kur i jap një intervistë dhe bëj një bisedë televizive me ju, se vetë vi nga pavarësisht që kam krijuar media që në të njëshin, me shumë sukses. Mund përmend gazetën Hapësira, që ka qenë në forumin drejtor të PD-s, me orientim nga Europa asaj kohe, për cilën kur së pranova diktat. Po, ta bëjmë bisedën edhe i qikë më familjare. Ka kërkuar Berisha në fillim në të dyshit, të largoja ish kërdaktorin atërshë me Leqe, një djallë me Mdali Ari, i cili është profesor sot Milano për biokimi, i cili kishën grevurime mua, largoja të thë, pse pa një mediat lirë, që nuk referoj të kulti individit Saliut, edhe më thaj mëro Afrim Krasnikit, është djali mirë, atje tje pak më ri se unë moshë në të kërë. Nuk e kam përnuar, dhe se kam hikur. Kur s'ka përnuar në diktat? Dhe si për plasja jo të e parë jo, më perishë më ta qëma? Jo e para. Jo e para. Zakonisht për plasjet ishin, kemi pasi për plasjet fundit, rreth 5 jashore në zyrën e ti, sa brigoto prisë për jashtë atje, dhe aty është përmendur dhe kjo, nuk e kam përnuar. Deri kur jam larguar, nuk e kam përnuar. Po, kemi ngritur një nga mediat më simpatike të kohës në të. Në orientim kryesisht europian, kundër kultit individit, predikonin parimet, pse mos fjalës mirë. Pra, unë realisht ju uroj sukses në këtë nismë tuaj, pra, po shoh që po hyn në treg, mendoj që është tani në varësinë tuaj, se çfarë raporti do të mbani me të vërtetën edhe me vlerat. Pra një media jo vetëm do të përcjellë vërtetën, po dhe vlera e qytetarisë. Vlera sepse është e rëndësishme. Po. Përcjellë edhe zgjedhjen. Se nuk Tukvili thotë, nëse ne nuk do të sqarojmë historinë siç është, do të endemi në të ardhme sikur endemi në një humbtir tirë dhe në një errësirë, domethënë. Kjo është vlera e vërtetës. Pra edhe në anën e studentës, s'mund të ketë drejtësi pa vërtetësi. Pa u zbuluar diçka, domethënë. Qoftë në një proces civil apo penal. Gjykatësi, kur t'japi drejtësinë me vendimet e tij, ai do të mësojë të vërtetën. Me fakte dhe prova të pak kundërshtueshme, pra për te dyshimit arsyes. Pra, a jemi ne, a kemi ne aftësinë gjë tjetër për të zbuluar vërtetën? Pa kemi ne dëshirën për të përballur me vërtetat? Se nga njëra vërteta ose në shumë raste është e kundra egos tonë personale. Dhe për këtë punë, liderat dallohen. Lideri është ai që nuk shkon mbas egos të tij. Të gjithë liderët shqiptar deri tani kanë shkuar mbas egos tyre. Mbas egos tyre. Po, familjarët e tyre kanë qenë dhe pasaj interesin familjar. Lideri vërtet martohet, dashurohet dhe vdes për idealin. Lideri vërtet është ai tek i cili ka pesh fjala. Ajo është garancia. Ky person kur e jep fjalën,
edhe pa praninë e tjerëve, këta e kanë thënë publikisht e kanë ngrënë. Më thuaj, do të thonë, çfarë kanë thënë? A janë këta peng të fjalë atyre? Pa ne thotë në Bibël, e para është fjalë. A janë këta peng të fjalë atyre? Dhe burri i vërtetë i shtetit është ai që nuk ja bën fjalën dysh as vetes tij. Jo më publikisht, jo, që nuk guxon ta hash fjalën. Por as dhe kur ja ke dhënë vetes mos të rikish më, nëse je i bindur që ke drejt. Pra si lloj arsye, mos thuash po çtu ndodhi kjo apo ndodhi ajo. Ne nuk kemi nevojë për tillë. Po e marrim shembull Gjerlamo Cardano, një dietar i mesjetës, ka lindur, besoj, në vitin 1500 dhe në vitin 1570. E mbaj mend këtë, një nga njerëzit i cili pari ka zgjidhur ekuacionet diferenciale gradën e 34 matematikë. Me që jam i qiki, ja pasionum për matematikë. A ishte dhe astrolog, ishte dhe fetar, dhe ka bërë dhe disa blasfemi, dhe më tërë, dhe është dënuar nga, dhe është falur prapë nga papati në Vatikanin e kohë. Me gjithatë, a i si astrolog prashikoj do vdise një moshë saktuar, në duke se 71 vjeç. I erdi dita dhe thuhet për vdekjen e tij, i erdi dita me që pa që nuk po vdiste, për të mbajtur fjalën, ka elmuar veten. Një nga dietarët më të mëdhej të viteve 1500, domethënë, që ka vënë vulën shkencës të asaj kohe. Mbaruar në studiuar në Universitetin e Pavia, si mund të jetë nga më të vjetër ose më i vjetër në Europë. Pra, unë mendoj që njeriu që nuk ka fjalë, nuk ka nder. Po ai nuk ka ai nuk ka dhe garanci se kur s'ken der, fjalësh e babart me nderin. Nuk ka garanci. Si do të diversojmë ne këta? Është shumë e rëndësishme, fjala është karakteri i njeriu. Nga ta nga show që bëj tani apo nga çfarë kanë bërë. Nëse ju do më flisni për diçka si Ermal, si politikan i ri. Unë do t'ju mund të versoj keq diçka, mund të kem pikpyetje. Por mund të paragjikoj kur vlerësoj keq, ose dhe mirë. Kurse këta që kemi pasur 33 vite, i kemi pasur më përpara, se nuk kemi, s'kemi lindur vitin 90, i kemi parë si kanë punuar. Sot njerëzit po dalim, po të regojnë, qëfar mizorish ka bërë Berisha, në, duke shfrytzuar atë sistem për të denigruar kolektet e tij. Është ajo doktoresha me emër që kanë qëndruar në Kavaj, që u denigrua përfundimisht. Unë flasit edhe për doktor tjerë, ne nuk po hymë më kësaj, se me nduam se vëmi ka pak në 1991. Çfarë kanë bërë këta? Kur e kanë mbajtur fjalën e tyre këta? Që ne të jemi garanti të dëgjojmë prapë këta. Po mirë, ne jemi budallëjt pa kurrgjushëm. Po atë çka ka ndodhur me ne? Kemi hyrë në një çmenduri si popull, çmenduri kolektive, që ne pranojmë të njëjtët persona me të njëjtën. Jo, nuk është atë. Unë mendoj që ne jemi kufizuar zgjidhjet tona. Kufizuar po e po, por mendoj që dhe mungesa e drejtësisë ka bërë të vetën. Do dal pra ne po e bëjmë në mënyrë lineare bisedën që dal atje. Pra shiko çfarë ka predikuar Berisha para disa ditësh. Ka thënë të jetë sjellshëm me median e tjerë, sa i kupton efektin e fjalës. Nuk ka më ai ta kontrolloj kaq mirë tregun e fjalës. Vetëm tek klani apo vetëm tek televizion tjetër ku ka kapur, i ka bërë oligark, nuk mund të ketë, thot, Indra Montaneli, gazetar të pasur oligark dhe i fund, ja ka vënë vullën e i, para si t'ja vëmë ne. Atere, kam baruar koha e pushtetit pa kufishëm bile dhe mafiozit medias, mendoj, është tyrë gjë më rëndësishme që përbëhet tani, dhe më thëtë. Berisha kujdes thot që të mos bëni pallafaqime me ata që janë opozitë opozitës. Rrat par kush je ti që i vë vetes emrin un jam opozita dhe jo tjetri. Për çfarë bën këta? Stigmatizon pushtetin me një person, opozitën me një person, përjashton zgjidhjet e tjera, alternativat e tjera dhe kërkon të dalë pikërisht tek rotacioni, ke riciklimi asgjë më tepër. Në një kohë që unë dhe tjerë si unë e kemi ngritur zërin për vitesh, dhe prandaj kam qenë i prerë, jo se më ka pëlqyer qeverisja e PS-s, në mënyrë absolute jo. E do ta them pasaj me fakte pse jo, domethënë. Por riciklimi është më i dëmshëm si kjo qeverisje e pa fytyrë që po bëhet tani. Do të para syve tan, po ikë një popull i tërë ka marr malet, e detin, e lumin, e çdo gjë tjetër,
po trashen servilët në mënyrë të pamerituar. Po tallem ne. Un po t'isha kryetari bashkisë sot, s'do kisha fytyrë të shkoja në zyrë. Kur gjithë detorët e mi më dalin të neveritshëm, të gjithë me pasuria pa fund. As mund të them unë që unë kam bërë punë të mira duke drejtuar një bandë me shejtan. Nuk bëhen punë të mira me shejtan. Po është i thënie shumë e bukur. Pushteti i marë me forma jo të mira nuk mund të prodhojë mirësi. Atëherë çfarë ndodh në krahun? Pse ka ndodhur gjithë kjo? Se ne nuk kemi opozitë. Nuk është gjithë thjesht kjo. Nuk kemi opozitë. Në një moment caktuar, unë kam qenë gjykuese për gjykuese për Bashën dhe për grupin e tij. Por aty ju kërkuar nga aleatët tan, pa cilët ne nuk mund të ekzistojmë. Ne ata nuk kemi probleme. Nëse ka një vend që është garancia reale jona, Europa është një përbindësh ekonomik, po është një katraur politike në krahasim me Amerikën. Pra një faktori më i rëndësishëm politik në botë. Kemi pasur fatin që kemi pasur në krahun ton deri tani. Dhe ata i kërkuan e ballafaquar me prova, distancimin dhe shpëtimin e një pjesë të opozitës dhe të PD-s, të distancohen nga Berisha, të cili po i dalin tani dhe nuk është rastësisht që dhe tallen, ja çojnë për ditë lindje dhuratën. 80 vjeç. Çe rastësi mendoni? 80 vjeç në katin e 8 me 8 kg më tepër akuza të kthyra në letra. Doje ti prova zotëri? Ja ku je i korruptuar, jo vetëm korruptuar, po kriminal. Ai ka bërë krime që rradh një shqiptar ka bërë shqiptarit. Janë të përbindshme akuzat që i bën para Laçi. Po si ka mundësi këto akuza përputhen me akuzat e Izetagjis të para disa viteve? A duhet, si ka mundësi që sa më shumë akuza i bëjnë, më shumë ulëret ky person, që beson se ka fuqin, që me fuqin e ti të krimit, që ai të bandës që i kërëson, mund të mbysi çdo protest, bile mund të mbysi dhe shpresën. Se ne duke pasur liderat të tilë, që nuk kanë qenë nuk ne japim besim të të kalurës, ne këta na vrasin shpresën. Dhe unë e shohë, do më thonë, që më më rëndësi është sot të ftosh në një televizion, njërës nga kjo opozita e vogël. Pra, është shumë rëndësishme kur fragmentarizohet establishmenti politik dhe dalin ato në fakt e kemi hapur dritaren për çdo njeri që të vit flasit, komunikoj. Po prandaj po e them, unë po e them për e konsumoj për njerëz. Po jam shumë dakord. Nuk ka zgjedhje nëse ne nuk përcjellim një lloj informacioni apo një të bëjmë një bisedë sikur 1% ndërçuese po e themi. Pra të informojmë në atë pikë, të themi këto që po i them, këto janë dhe nga doktrinat e shtetit. Dhe nëse ka gjë që për cilën jam thelluar në anën juridike, ka qenë arbitrazhi dhe unë e vazhdoj se kam pasion, do ta them arsyen pse, por edhe doktrina. Arbitrazhi është sepse i sqaron deri në fund kontratat. Po çfarë është kontrata? Edhe vetë programet e takimit elektorale, edhe vetë kushtetuta është një kontratë. Edhe vetë kodi civil është një kontratë. Edhe vetë kodi penal është një kontratë. Për çfarë është ligji? Një kontratë. Dhe kushtetuta, një kontratë që ne shqiptarët në këtë tokë apo dhe jashtë Shqipërisë lidhemi një tjetrin për të jetuar në këto parime, në këto ligje, në këto norma. Po a janë mësuar ta të zbatojnë kontrata? A kemi ne, si mund të bëhet, kishin ti sigurt që një kontratë zbatohet, duhet të ketë garanci. Po kush është garancia? Pra ne kemi garancitë kushtetuese. Edhe dal tek e ngarkuar me punën e Amerikës në SPAK. Po që bëri takimin. Garancia e vetme do të jetë zbatimi i ligjeve dhe ndarja e pushteteve. Jo marrja e pushtetit. Që do të lejoj ty të qef të sundosh për aq sa kohë do ti. Jo për aq sa je i vlefshëm. Po për aq sa kohë do ti. E dyta, nuk ka politikan më të rrezikshëm apo pushtetar më të rrezikshëm. Sa i që do të rinë në pushtet, i shtyrë, jo nga motive për të bërë diçka për popullin e tij, të mirë, për progres, po i shtyrë nga problemet të rënda mbietese. Pra, vendin e djegë ata që kanë problemet të rënda mbietese. Dhe djegë mënyrë figurative, dogjen edhe xhaketën atje.
para parlamentet. Dhe më thot një miku im që është në Amerikë, me cilin kam bërë pak sport, Adrian Bezhani, qytetar shumë i mirë. Thot, ore, si e përshëndesim Adriani, nuk e një, jo, po, po ta, po ta thonë një sështë thonë e ime, nuk ja vjetë thonë e në ti. Si që po shkon puna, këta do djegi dhe vetën, tha. Do më thënë, jo vetëm gjaketën, po do djegi dhe vetën për të shpëtuar drejtësisë. Dhe politikisht e kanë djegur vetën. Dhe bëhen Qesharak dhe Karagjoz, tani, shkojnë atje dhe akuzojnë policin që ky po nxjerr armën nga brezi. Më kanë dodhë një gjyq në 7 shtator 2016 dhe në 4 shtator 2016 për arsye se krimi organizuar nivellet më të larta i preu të gjitha mundësit dëshmimtarve për dëshmuar në aferën Qez, mora inisiativën personali për dëshmuar unë pra. Se tjerët i larguan nga procesi, i kërcënuar e tjerët. Dhe personi që kisha përballë Ismaile në një moment donte të më intimidonte, por dhe të krijonte precedentin që unë kam bërë një vepër penale dhe prandaj s'kam drejt të dëshmoj atje. Edhe i thot trupit gjykus, ka qenë Martin Deda i shkretë, nuk jeton më, Bedri Qori, Vjotës Pajiu. Romeo Karaj, thot, ku kam pasur unë një hall, thot, më ka ardhur, thot, me pistolet për të ndihmuar mua, thot. Tha trupit gjykus, ke gjetha, po qoftë do të konstatoj vepër penale, unë arrestohesh aty. Po ashtë i qetë e këthejmë i thejmë ati, kam i pyti, po, qëfar ngjyre kishe pistoletet? Pra, këtu e erdi kjo pyti për t'ja bërë tani, ore, ti ju që u thot për armë, që ngjyre kishe të pakten? Pra, pa par gjë me sy, du më thënë, thjesht, duhet të flasim atë mënyrë, denigrojmë, e dyta, qërë mendojnë këta, që kur i shofi njerëzi që kapen nga fytyra, i edhe kapelen, burojen, i kërcen qaf ati policit apo gardisit, çfarë mendojnë ta? Që ne kemi këto struktura për fshirë me nderin ta sa erduan këta? Këta djegin Shqipërinë për të marrë vota dhe vritën si që vranë e Basan për të hyrë në parlament dhe në fakt nuk shkojnë për bëpunën, për shkojnë për ta djegur dhe për dalë duke djegur, për të hyrë dalë duke djegur. Për mirë, për të punë, e me djegi shkojnë dhe me djegi vazhdojnë dhe atje. O, çfarë kërkojnë ta? A e dinë ta vetë çfarë kërkojnë? Në këtë kuptim, për balë këti aksion, unë mendoja që mund të ketë aktivitet shumë të gjërë Basha dhe tjerë. Po a i du të bëhet me i prekshëm. Basha shpëtoj fytyrën vetës ti dhe i pjesët për tësë. Dhe e që unë mendoj, është që nëse do t'isha për dënë një mendim, a i realisht nuk është gjykuar në lidhe me vullën. Pra gjykata apelit, se ka marrë farë parasysh ndërhyrjen e tij si paletret, me pretendime me fakte prove. Për shkak të ndërhyrjes të apelit. Edhe pse gjykata lartja kishte dhënë detyrë ta studionin në themel me të dyja palet, dhe ka marrë parasysh ka lënë fuqi vetë vendimin e zhukrit. Pra, për mua, edhe pse respektoj vendimin e gjykatës dhe do të presim të zgjidhet në mënyrë ligjore, po. Për mua, është një vendim absurd. A ka Berisha njerëz pas vetët më shumë se Basha? Mund të ketë. Por, a i takonte ligjërisht, në bas statutit partisë ti dhe ligjit, vula e partisë? Ja. Bolle ke hedhë partijën, ke Celami, e ke marë. Këti Tansheu, e ke marë. E që ke Basha e merë, por nuk e merë do të një moment saktuar. Se e merë për sa kohë të ecën morali, i detyrova ta t'japin dorëheqjen, nuk e ka dhënë dorëheqjen me kënaqësi, as e Tansheu, as e Celami, dhe u pa më pas raportin me Celami. Pra partia e ka bumerang, e zotëria e pret si doj. Pra nuk është një parti demokratike, e cila edhe vetëm emri ka demokratike. Pra nuk ka zgjidhje kjo parti, nuk ka jetë kjo parti, jashtë sundimit që ka... Do doja të diskutoja pak edhe për qëndruar në këto termat të aktualiteti politik. Gjatë ditës djeshme, ne pam dhunën, pam flakën jashtë dyrëve të kuvendit, kurse brenda dyrëve të kuvendit, pam Albana Vokshin e cila përplasej, pam deputeten Hoti e cila tha që unë kam kisha parfum në çan, nuk kisha benzin, dhe në anën tjetër pam Elisa Spiropalin e cila i kujtoj spakun deputetëve të Partisë Demokratike. Tha spaku do të merret me ju, sepse ju sillni benzinë në parlament dhe në këtë vazhdim të diskutime. Duket sikur
apo si e shikoni ju këtë reagim të Elisa Spiropalit në radh par, dhe dyta, duket sikur spaku po përdoret nga politika në narrativën e vet, edhe do njerë kur nuk është e nevojshme? Shiko, spaku nuk është varsin e Spiroparit. Këtë tjenë sigur gjithë, më tenë. Dhe e zonë amerikane që vajtë atje të rëgoj që mund tjetë në ndikimin e fuqishëm amerikanë dhe në garancinë e tyre. Në varsin Spiroparit më nërë absolute ja. Tjenë të bindë për te. Të gjithë pushetarët e sotëm flenë me mëndë ose kanë tendencën të majnë informacion nga spaku. Disa për tyre janë shumë vonë, se mund të marrësh informacion për të rregulluar sjelljen, për të ardhmen, po për të ndrequr të kaluarën është shumë vështirë. Aty janë dosjet, informacionet, kur të virada, do paraqiten të gjithë. Dhe është preja një nga një të tërë të gjithë do hyrë në të vërë, pjesa më e madhe e pushtetit këtyre 30 vite do hyjë atje. Ne duhet gjejmë zgjidhje ligjore si të fshijmë afatet para shkrimit. Ato kanë vlerë ku ka një shtet, ne s'kemi shtet akoma, se ne sundohemi. Pra, e dyta, çfarë kanë bërë politika këtij vendi? Për mua është krim kundër njerëzimit. Pasojat tregojnë se çfarë është vepra penale e tyre. Në mënyrë të organizuar, është i krim organizuar, pozit, opozit, ish pozit, të cilët ja marrë vesh me një tjetrin, bashkojnë për kulla bashkë edhe në për vëndet tjera, për të arrije për të vënd dhe për të mbajtur sa më të varfër që tjetë sa më i nështruar edhe për qënë zotër real të këti vëndi. Pra, zotë i këti vëndi, sovrani këti vëndi nuk është këtë popë. Popë i sovran është kur voton, kur vota ti merë parasysh, pra unë nuk votoj një copë, nuk edhe një copë pletër, se njerëzit duhet të themi. Është fuqi. Kur votojnë dhe mi veta për ju se rëmaj, ju bëni i fuqishëm. Po ju e fuqishëm për të bërë politikat tila të cilat qojnë në varfërim. Në ndarit të pa barabart, ose të pa ndeshme të të ardhurove. Kur ne kërkojmë sot me të madhe dhe më thëmë për privatizimet e gabuara, koncesion të gabuara, të kemi rishpërndarje pasurie, dhe nëse do të qëllimi im kjo ka qenë, të godas forë sistemin, këta të korruptuar, dhe të kemi konfiskime, dhe të anullohen koncesionet e gjitha, pra kjo politik, nëse nuk e marrin anën makro, të i trajtojmë partit politike si organizatat mirëfillta të krimit, ne nuk do kemi zgjedhje. Dhe këtë kuptim, duke që jemi zhytur në një kolaps moral shoqëror, ne kemi nevojë për një veting të çdo politikani. Po të bësh vetingun e atyre, për veprat e atyre që bën dje, për fshirë dhe vokshin e tjerë, do të shini se s'ka asnjë lidhje me problemet e popullit për cilin me thonë që përfaqësojnë edhe apo predikojnë. Nuk mundet njerëzit që flenë me miliarda të qajnë hallet e njerëzve të cilët nuk mbyllin dot javën me rrogën e murit. Do normal? Le të bëhet vetingu i gjithëve, nga i parë tek i fundit. Vetëm vetingu i bashkisë do të na çojë në ulurima, të vëmë duart në kokë, po i këtyre të tjerëve që e dimë gjithë. Pra ka ardhur koha që ky kolaps shoqëror, se ne jemi një kolaps shoqëror, një kolaps moral, ku vlerat sistemis i vlerëve është përmbysur, dhe ku horri ndjet më krenar se ai që ka parime dhe ka sensin e të mirës, ne duhet bëjmë për gjitha vendet në administrat, dhe kjo nuk funksionon. Le pasajnë politik, këta njerëz të kalojnë në një sit, është e pamjaftueshme ajo ai liqë është bërë. E kanë bërë për të largojnë, në zjem tepër. Këta, edhe kur u thonë që ne kemi bërë spakun dhe pjesa mazhorancës, do ta bënin se s'kishin ku shkonin. Nuk e kanë bërë, nuk në ka ardhë drejtësia është atributi i Zotit, e solli puna që e kërkuan aleatët tanë, nuk në ka ardhë drejtësia si mëshirë nga pushetarët tanë, nuk e shohë, unë nuk e dua drejtësi, si mëshirë nga pushetarët tanë. Në mos unë, të tjerë pas meje, do ta çajnë murin e tyre të padrejtësisë. Ata s'mu të bësh drejtësi e të predikosh që kam si drejtësi, duke mbjellur padrejtësi në çdo hap.
më thuaj një sektor të Shqipërisë ku meritokracia ka thonë fort fjalën e saj. Problem është. Ë? Problem shumë. Si parakalojnë për para me? Unë kam fëmijë 28 vjeç, kam djalë madh. Unë di se përvoja ka të bëj. Kemi një jetë të tërë, po shkoj 60. Po jap shumë nga vetja për treguar kështu. Po sepse ashtu. Kush jam unë që të përfundoj specialist kur kam qenë tetor me merit që 96. Pse i solla ti shtetit 200 milion euro? Pse ja rektova 5.5? Pse po ja rektoj edhe 9.5 tjera? Po pse për t'i treguar Metës dhe Berishës që ne nuk po ndihmojmë këtu po bën vet, po vet po e bëj, po s'po bëj diçka palishme. Po bëj diçka për te asaj të mirë që të bëjnë qytetarët thjesht. Të menduar shumë mirë, po për ballën për të mirë shoqërore. Kush janë ta? Ti mund të ndalosh të militojnë partinë tënde. Mos konkuroj atje, e të rrezikoj vendin. Po s'mund të ndalosh majtët e mia dhe më sjell mua kalamajt e mia atje sipër kokës time. Kush janë ta? Dhe jo kalamajt e mi, po të deleguar direkt nga oligarkë dhe nga kriminel. Le të mbledhin gjithë ministrat. Kush ka kontribuar më tepër se unë dhe kush është gjendit provoj më tepër se unë? Për shkak të betit. Të certifikuar me diploma edhe me punë reale. Kjo është problemi i meritokracisë, është shumë e vërtetë. U përfola me pa drejt, dhash dorëqen. Tani që ka vetë çështja në një problem gjyqësor, fare nuk e kam përmendur. Kurse ti, jam thirrë spak edhe media nuk e di. Jam thirrë spak. Je thirrë spak. Po jam thirrë spak. Për punë tjera. Po kur për ato dyshilligje që tha media që ishin për të tjerë persona e për mua. Dhe tani që un nuk dalë nga si lojë vëndi, duhet tonë në fali, rogën për cilin je pregur, edhe për emrin tënë, se emrin im blerë më shumë se emrin tre partive këtyre. Tre bandave së rrugatë që kanë këta. Me kuq edhe me maqë. Këta mendojnë se me dhunën e pushtetit do frenojnë njerëzit. Unë nuk e gjej do të rahatin tim duke jetuar si slavë. Romeo, mund ta dim pse e thritur përsërin spak një çështje. Jo, nuk e shpreh, pse. Okej. Kjo, nga që po ta kisha dashur kisha shprehur. Jo, unë jo gjithmonë bëj unë i kam bërë publike kallëzimet e mia momenti kur spaku nuk u shmar me to ose ngelën peng te krimet e ëndër. Momenti kur vepron ka disa parime, ka disa ligje që flasin për mosënimin e hetimit të tjerë. Pra, edhe jam i sigurt edhe ata e dinë që unë kam dashamirësi më të madhe ka shityrë, po dhe ata ka shime. Pra, unë mund të them, de facto, i shoh si kolegë, po jo tjertë. Se, pa u bërë si strukturë, kam bërë punë e tyre pa dashje. Se ishe nevojshme të bëjë, dhe diçka ka rasë të bërë de facto, pasaj të institucionalizohet dhe të bëjë de jure. Pra, i kemi paraprirë dhe i diku me punë tonë një institucionit tilë. Edhe që gjithmonë është dashur të frymëzohet, suportohet, edhe në media, se u tentuat i dhe të bajt, u tentuat kapet. Jo, ne nuk jetojmë për të thënë vërtetën vetëm njërin krah. Romeo, do doja në fakt të bëja një pyetje e cila lidhet me aktualitetin politik, tashmë u hap kapitulli i parë për në bashkimin evropian, rrugë e vështirë, rrugë e gjatë, cilët kemi 34 vite që kërkojmë Shqipërinë bëhet si Europa. Por në anën tjetër, përsëri një lajm, deputet të Partisë Demokratike do të shkojnë, do të protestojnë para zyrave të Parlamentit Europian. Protesta do të kenë thel Fri Berisha, kjo do të jetë kryefjala. Në anën tjetër, duke qenë se dhe Beleri është eurodeputet në Parlamentin Europian. Kush? Beleri. Po? Po kërkojnë drejtën ke Beleri? Jo, mund tjetë dhe aji një prej njerëzve, mendoj unë që mund të marri pjesë në protest ose jo, dhe do doja në fakt, si e shikoni ju këtë zhvillim? A e dëmton imazhin e Shqipërisë në dyert e Parlamentit Europian, çfarë qëllimi kanë, a mund të ketë një bashkëpunim Beleri, Berisha, edhe për të ngritur shqetësime, duke qenë sa ishe eurodeputet? Po, në një eurodeputet grek mund dali për tyre. Se u caktuan Belerin, këta vun firmë se kërë ishin dhe akord,
të dy Berisha dhe Metën, edhe bën atë që bën me Belerin, turpin e madh. Pra, dhe por në zgjedhjet e dyta ja u dha përgjigjen partia tyre, ku komisionerët e PD-s nuk votuan për Belerin. Realisht në për studiot televizive ka pas njerëz që janë me bindje pro PD-s, si Prenci, i cili në këtë pikë ka qenë komplet dakord me mua. Pra ka qenë patriot në bindje e tij me Belerin, ka bërë autogol tha koalicioni PD-LSI. Dhe ai më tepër Berishës nuk i takon. Se 97-ën na ka hënë turveshën dhe fryr kokën duke na folur kundër Nicolas Cage. Dhe tani në 2024-ën na dhuron një person të Nicolas Cage. Dhe njerëz të cilët janë zëdhënës të politikave të pasta shoviniste të mavit, që ecin me protokollin e Korfuzit dhe të Firenzës. Për ata që din pak historinë e kuptojnë çfarë po them. Me protokollin e Korfuzit që shesh Shqipërinë deri poshtë Durrësit edhe përfshir dhe Korçën e tjerë. Ky është Berisha. Të jesh hajdut në karikën e pushtetit, mbi gjitha je antipatriot, antikombëtar. Pushtetari hajdut është aleati më i madh i armikut të vendit. Këtë e keni dhe në Ukrainë. Hajduti më i madh Janukovici ishte aleati, ai u bë mulla sherrit për Ukrainën. Pra, pushtimi i Ukrainës i parapriu një korrupsion i shfrenuar. I gjithë pushtetarë. Shumë vërtet është, sepse kam lexuar edhe në një libër të një gazetari anglis. Por edhe dështimi rus deri tani i parapriu korrupsion. Putini mendoi që kishte bërë tender, kishte mbushur depot me armatim për të nisur agresionin. Por pa që ishin mbushur llogaritë bankare nëpër Kipër. Dhe janë kod fluturuar nga kati 78 oligarkët një nga një. Pra, korupcionit dëmton, rënon strukturën shtetërore, mi gjitha rënon shpirtin një vëndi. Dhe këtu ke ne ka rënuar shpresën. Pra ne po flasim, se mund, mos kishim mund për kohën, të ishim marrë me gjëra tjera njëtë. Po gjëja parë është kjo, të rivendosim dignitetin ton, se nuk do flasim tjera për ne. Ku do demonstrojnë këta? Para parlamentit Europian. Ja, da, dakord. E kishte këtu Kimin, i tha Kimeter, do demonstroj të Kimi, apo ke Alistair King, si ka pasë i... Po, ambasadori po, Britanik. Apo ke tjerë. Ku do demonstroj? Tek ata që Itali, kjo tha largoni se po mprekni sovranitetin, kjo dhe Meta. Apo të Krish Baron, kjo tha ri urt se këtu në Europë, me këto që ke bërë, du t'ishë në burg. Kush i parnoj më këta? Nuk e njojnë ata Berishën me të? Ata vënduar kohë ku shohin një njëri që dojnë një vëndin e ti në të shtatën, u këthyje, vrau, bëri gërdecin, vrau njësi një janar të 2011-ës, e ta një do të këthet prapë. A ka ku të cëndore kjo mërë? Vetëm ky njëri duhet të vinë pushtet? Duhet të rinë pushtet? Për qarë sësue? Që ka bërë këtë mirë? Një të mirë të regoj ky që ka bërë. Ky që pretendon që ka sjellë demokracinë, se ky çdo gjë tjetër. Ne kemi parë si barabartë të barabartë, ka ardhë ai partinë time, komunisti me tesën numër 10-86-90, të vitit 68, 8-68. Unë kam qenë një vjeç e ca. Ka ardhë ai partinë time, si vajta unë partinë e ti. Erdi në emër të Ramizalis. Hapeni programin e partë për dësë i programi vogël. Kur thuhet në mësimet e shokut të Ramizet e tjerë, edhe pluralizmi, do bëjmë të. U zhdu me qarkullimi. Ka ardhë ai. Kur unë përballesha atëre kundra Spirit Dedës, më vini kë doktor, i kej porosinë doktori, se Spiro është i joni. Arë kësht, kur Ramiz Ramburg tha, o gjelit që më bëre. Ky ka ardhë, dhe unë kam bërë i shkrim në të kohë. E i erdi si malkimi fundit Ramizit për ne. Ka qenë shkrim shumë i fort. Qërë atë kohë? Ja kam bërë vitin 92, në fund 92-shin. A i erdi si një malkim i fundit i Ramizit për ne. Një moment saktuar e kam parë që ore kështë fshatar ka i lojt gjashmërie me Likolinë, në basa kështë bëndi qka se vjen nga shtresat nevojë. Po jo, duke parë që ka bërë me Admiralin, me të tjera, me Arsidin, me këto, ja, a i ka punuar tërë kohën për egon e pushtetin e ti dhe për para. Asgjë më tepër.
për pushtetin të përpara dhe nuk ka rëndësi nëse je i ditur apo jo, je i bukur apo jo, je qytetar apo jo. Rëndësi apo ke qenë komunist. Të çaj lidhën Fariun atë. Që deri në fund 92-shit Fariu rritën me Ramizin. E keni kështu të sigurt, edhe me Ekurani Sajin. Ka rëndësi të jesh besnik i atij, lëpirsi i atij. Pra gjithë ta bashkë në këtë lojë një mini demokraci i ka sfiduar Nano. Nano kishte marrë një lloj orientimi nga historia me Napoleonin. S'mund të ishte Napoleoni Napoleon pa pas dy kundërshtar bashkëpunëtor, Talleyrandi dhe Fushën, ministrin e jashtëm dhe ministrin e brendshëm. Këta janë delir. Një njeri që kërkon të ta mburrin para syve, orë unë e kam ofendim të mburrësh para syve. Këta janë delir. Me delirant nuk bëhet Shqipëria, që thonë jam unë zgjidhja. E dëmton imazhin e Shqipërisë? Fare, i merr të keqen Berisha, më lehtë se ka bërë Shqipërinë, s'ka ku e çon më. Bile të thonë ta shqyqyrë që nuk po e qasin më, s'po e varin më vendin e tyre dhe po vjen këtu. Ati i ka humbur këtu dinjitetin, dhe kërkoj ati e në gropat e Luksemburgut, se kam parë mirë Luksemburgun. I vetëm vend që i ka kështjellat në grop. Ati e të shkoj ta gjej në gropat e Luksemburgut. Bile të ikin gjithë si parti, na i qenë qafe. Do t'jen një sër deputetash që të shkojnë dhe ta kresi qështë? Të gjithë më tjetë një sër, ajsa janë, të gjithë. Një nga një të tërë, të shkojnë gjithë në të vërë atje. Më zvinë, nuk i duen kujtë. Ka dhënë prova që janë atje, jo për Shqipërinë dhe për vetën e tyre. Ka dhënë prova që janë atje për Berishën. Nuk në duen më këta. Berisha është një kapitull i mbyllur. Rrezik për sigurinë kombëtare amerikane, me ndonjë për Shqipërinë, që është zjarr vonës. Dhe ja ku është. Shkon me pafytyrësi më të madhe, djeg selinë kundërshtarit. Mënyrë që ta të përgjigjen me të njëjtën mënyrë dhe të shkojnë në luftë civile. Sa i poshtër është. Por nuk u kënaq ky njeri me krimet që ka bërë. Ai do të hiqi me krim akoma. Kjo është një arsye pse mendoni ju që urdhëroi që të digjej Partia Socialiste. Gjë, unë jam i bindur që ka shit ti do reagohet. Nga çfarë shoh nga logjika. Ai duhet të izolohet në Shkëmburg. Nuk ka më tani ky person të djegi pse i vajti pretenca këtij i akuzuar për të dyshimit të arsyeshëm. Do ta bëjmë, do të marrim letër A1-a 2-sh e ta bëjmë skem biletar zero nuk del. Për parë që brenda aty në mënyrën si e kanë investiguar, është gjë më e vogël e i kompleksit Partizani. Është gjë më e vogël. Gjë më e vogël. Do të them pritjet që të ketë për mua e gjithë qeverisë aty është vjedhje. Këta, të gjithë bashkë, e këta që janë, kanë bërë në mënyrë më të suksesshme, barazimin e qeverisës me grabitin dhe vjedhjen, për para syve. Se ne nuk e dim qëfar bëjmë vetë ne, qëfar meritojmë, dhe nuk e dim qëfar kanë bërë tjerët. Vedhën kanë vjedhë. Romeo, në qëfëse që ndonë... Debati që kanë pas me një ministrë në 2014 ka qënë, që i kanë bëjmë tisa alternativa dhe erdi ti dhe i mërzitu në zyrë, zotërije. Nuk funksionon sistemi, tha, i mërzitu. Qovë i këtër? Po të kishim funksionuar sistemi, do kishim Ramizin këtu, apo fëmit e ti. Pse nuk kishe sistem, të shumë, të edhe radhët vishë dhe ti të ulisht atjetër. Kur je qeveritar, nuk mund qash më s'ka sistemi, ja dhe ja e fajnë sistemi, jo, fajnë bëti, bëti sistemi aty ku je. Pra njëzë nga ty. Si që kam bërë, aty ku kam qenë. Omeo, që se ne qëndojmë në këto zhvillime, do doja në fakt të analizoni... Pra këta njerës, du të them, këta njerës, për çfarë kanë ndërmjën në karike më pasaj? Dhe është përmëndur për afera, do të dali që ka për afera. Për çfarë kanë ndërmjën, kur ti s'ke besim, rri kotë, për çfarë, a mund vegjetosh duke që minisër? Kanë qëndruar për të vjetë të vend. Për paguar shumë shpet kredin, 270.000 euro. Në fakt, këtu do doja të ndaloja pak dhe të diskutonim një emër tjetër i cili ju e prekët pak në fillim që tha, që the politikisht ai është bërë sepse ndihet edhe në sondazhe dhe të gjitha, emri Ilir Metës. Por në fakt, Ilir Meta mundohet të jetë aktiv politikisht, po ka dhe një sër çështjesh të cilat po jeton spaku. Ka një sër dosjesh, ka aferën Çesdia, ka lobimet dhe çështje të tjera. Në fakt, mendohet që dhe tashmë
çështja fati është edhe pjesa për të zbardhur akt akuzën ndaj Ilir Mezës, duke qenë se po vjen dhe fundi për një seri hetimesh. Cili do të jetë fati i Ilir Mezës, si e shikoni të dhe çfarë mund të na thoni pak më shumë dhe për të si personazh politik? Po mirë, unë po ju them që Ilir Meta është një patriot, bur i mirë, politikan i devotshëm. E besoni ju kur i shihni ato që bën ai? Unë kam parë që ai thotë më shumë se sa unë flasim veprimet e tij. Flasim veprimet e Saliut. Pra, këta janë çorë ditë, janë çmendur, kanë kaluar çdo lloj kufiri të etikës, se problemet bëhen njëherë etike, pastaj bëhen ligjore. E nis tjetri konferencë shtypit me miton të qet dhe pastaj shkon crescendo, decrescendo, si tashu. Tja japi dalldije, e dorëzon vetes atij natit brendshëm dhe halli që ka. Ilir Meta për mua është case closed. Dhe besoj se nuk kam gabuar. Rall përmend fakte, por besoj se jam i saktë. Kam thonë, kam besuar e pret burku, skaqen, apo është case closed politikisht? Kiva, politikisht ai ka marrë fund me kohë dhe as gruaja e tij s'voton më për të. Dhe midis të dyve do votoja për gruan e tij, jo për të. Po të zgjidhja, po të kisha vetëm dy mundësi për të bërë. Ilir Meta është shpreha më saktë se si këtë vend këto 30 sa vite u fry lumi dhe nxori gur për pjetë. Nuk do të ketë më Shqipëria të tilla dallga ku ne dinim nga po hikni, po zinim ku po shkonim, prandaj ndodhi kjo që të dalin njerëz të tij dërdiment të tillë, po edhe poshtë njëkohësisht si Ilir Meta kryet. Që nuk dallohet s'ka si lloj cilësie. Nuk kishte cilësi intelektuale, jo, jo. Por pak të menduam, ka një cilësi njerëzore. Më ta. Ilir Meta është se çfarë shembulli më i qartë se çfarë të bën pushteti kur e trajton mënyrë gabuar, jo si detyrë, por si favor. Ta trajton pushtetin si favor. Unë do të trajtoj me përgjegjësi, domethënë, doria pa gjumë për të zgjidhur problemet më emergjente. Pastaj të konkurroja me fqinjët. Pra të kesh të të besoj Zoti hallet e njerëzve dhe ti të mos i zgjidhësh. Tani është po më shkon mend kam në vitin 2017. Nëse do mlejosh, po. S'ka si, në qovës është diçka për interesin publik, ne jemi... Po, jo, po. Ka ndodhur që, po të shosh, Rama në 2017, edhe 2021 nuk kishte program, doli pa program. Në 2013, mbajti një fjalim shumë mirë, po. Një program shumë mirë, por sot mund të thotë më, çfarë u bë me ato që premtoj. 2017, erdhi me Timon. 2021 ka ardhë me do. Jo, ka ardhë me këngë të Llaba. Po. Dhe kaq. Dhe 2017 kërkoi nga publiku në Facebook çfarë këshilloni ju, sugjeroni ju për këtë mandat qeverisës. Dhe për të dhënë përgjigje edhe për Metën dhe për tjerët. Si i shoh unë realisht ose çfarë këshillë do t'i japja unë? O këti personi për dhe çdo personi tjetër. Ai sa më lindë mundësia për të shkrujt në atë... Po, në rrjetin e ti. Në një nga 20.000 komentet që u bëhë të ere më të evër. Qa ke shkojtur për Ilir Metën? Jo, për Ilir Metën jo. Po, qëfar flasë për gjësi? Po, të regua, kanë lidhe do me Ilir Metën? Mos u bëj e ashë për kur, përveç se ku luftohet e pa drejta dhe shpërfilet e drejta. Ka qënë këshillat e mija, si qytetari thjesht. Kamjen e vërtet, pasurin e vërtet, e sjellin vetëm punë të mira. Vendi ka rënë xhanë, me pretendimin se justifikojmë ne punë të këqija me atë. Mbaj pasionet në kontroll. Mësoje zemrën me mëshirë, dhëmsuri dhe mirësi për shtetasit. Jepu atyre ato që i kërkon Zotit për veten. Nëse pushtetit bën krenar, shiko pushtetin e pafund që ka Zoti mbi ty dhe që ti nuk e ke as mbi veten. Jepu njerëzve hakun njësoj si vetes tënde. I pa anshëm qeverisin tënde. Pa kënaqësia njerëzve thjesht të jetë për ty më e rëndësishme se ajo elitës. Kur mos e humb mbështetjen e njerëzve të thjeshtë, ata janë fuqia jote e vërtetë. Zgjidhi të gjitha nyjet e urrëties të popull. Mos bëj këshilltar
njerëz zemërvegjël që ta presin hovin e bujarisë dhe as njerëz tromaksur apo personat pangopur. Mbaj larg vetes veglat e qeveritarëve të këqij të mëparshëm. Dhe pak. Mbaj afër ata që thon apo të vërtetën dhe duan atë. Mos e trajtoni njësoj të mirë dhe të keqin, jepi secilit vendin që takon. Sillu mirë me shtetat si të tu, sidomos me njerëz të thjeshtë. Konsultohu me njerëz të ditur. Mos bëje mërime në përposte për hatër dhe favore, se kështu vret nderin dhe drejtsinë. Mbaje në kontrol të plot punë administratës. Ruhu nga në punësit e pandershëm. Rrit rrogën administratës, po mos lejo livadhisin e saj. Mos ara po kujdesin për një, po kujdesin për njerëz nevoj, shmange dashurinë e vetvetes, besimin e verbër në vetvete dhe etjen për lëvdata, sepse këtë udh pëlqen më tepër shejtani. Un përcova diçka e mendova të arsyeshme, ta përcjell, jo vetëm pse mendoj që e njoh doktrinën juridike nga ikën dhe ku po shkojmë, dhe këtë punë kam bërë me veten time deri tani. Por duke qenë pak besimtar, se isha shumë duke kisha bërë gjëra akoma më të mira, më të mëdha, i përcolla disa porosi të ndërthurura me porosit që Mama Liu i ia çoi guvernatorit të Egjiptit. Pra, që të jetë... Edhe që qëndrojnë të sot, që qëndrojnë në çdo kohë ato më sakt. Mama Liu është kulmi i elokuencës, domethënë. Pra, nuk mundesh, domethënë, të qëndrosh në pushtet vetëm për ego dhe të vish për ego. Nuk mundi ta shohësh si pavor, po përveç se si një përgjësi dhe një përgjësi të cilin e ke marrë, ta ka sjellë Zoti, më ta ka mundësuar për ta marrë, se po mos deshe Zoti nuk bësh ndryshimi rënë e sistemit, e të vitë dita ty për të marrë pushtetin, edhe unë që të kritikoj pushtetin. Pra, duhet parë çfarë solli vullneti personit dhe çfarë solli vullneti i lartë. Ne na provojnë Zoti me këta pushtetar të ligj për treguar sa dinitet keni. Dhe çoni, shiheni si sfidë se amerikanët të kanë. Kur ka një problem, nuk bën u bëbu. E shohin si sfidë të kalon. Ky është zhvillim. Për shkak se ai është zhvillim. Ky është mentaliteti dhe i Athinës lashtë dhe i mbretërisë i perandorisë britanike po dhe amerikanëve sot. Ne na provon Zoti me pushtet. Si për kohës tonë, po ata i provon me pushtet dhe është më e vështirë prova e atyre, pra është më e vështirë prova ati që ka pushtet, ati që ka para, se prova ati që është i sunduar, po që dhe nuk ka para, se mund të durosh fukar alikum s'ke qa bënë. Po kur ke para dhe pushtet, njeriu du të mësoj të jam bledhe ripat vetës, pra e ka problemi me vetën. Pra pushteti nuk është për këdo, pa për njerëz me integritet të cilët e kanë provuar vetën. Njerëz që ofrojnë vetëm retorik, janë akoma të pabesueshëm. Duhet të shohim kush ka dhënë prova dhe asgjë më tepër. Romeo, të doja të një pyetje të fundit, duke qenë se nisëm me takimin që bëri e dërguara e posaçme me Altin Dumanin, të doja ta mbyllja me Altin Dumanin. Si e shikoni punën e tij, mendoni se do të rritet forca goditëse ndaj pandoshkueshmërisë? Ju vetë trendi shumë pozitiv për këtë person. Në ato pak takime që kam pasur me të përpara se të bëjë kryetari strukturës, është diapozitiv. Është korrekt, skrupulos. E keni njohur edhe para se të ishte në kryet spa. Tani unë kam thënë kjo ka dalë, se kam thënë edhe e tjera. Ai do të marrë minimumi dhe i mandat tjetër. Edhe i mandat tjetër. Po. Minimumi dhe i mandat tjetër. Dhe duhet mbështetur maksimum. Unë mendoj këtë se më pyetët më tha për kapitullin. Pire nuk kemi nevojë fare për kemi nevojë për momentin partit shkojnë të mbyllin me stadium edhe të zirën atje. Po kam frikë se mos na përgjafohen më tepër sa duhet. Programi politik i Shqipërisë është bërë. Janë 33 kapituj. Të marrim një këshill të urtësh. Delegoj të bëjmë një qeveri jashtë këtyre partive, banda dhe të bëj vetëm të program. Dhe të jetë dispozicion drejtësisë. Kjo është zgjidhja vetme. Të zgjidhje ofroj unë. Me bindje plot. Atë program, krijojmë tregun e lirë dhe të vazhdojmë përpara. Kjo është tregun e lirë, do të thotë se shqiptarëve do t'i heqësh një sër barrash
edhe vazhdojmë për para, janë 33 kapitur. A ishtë programi Shqipëris, dhe kështu, jo vetëm regulojmë gjendjen e vendit, por realisht, larg hipokrizis, sa ta na thonë, rrisni kapacitetet edhe kualitetin edhe këto 33 pika, po ne nuk i bëjmë. Ata flasin për gjithë tjetër, ne bëjmë gjithë tjetër, tjetër punë me retorikën që jemi dakord. Ky është programi. Pra minimumit duhet i qeveri jashtë të partive minimumit 2 vjet, edhe atë këtë që premtojnë ta se do bëhet për 10-20 vjet, unë t'isha një pjesë e vogël e asaj qeveri e do ta bëhet për 2 vjet. Mënyrë absolute, po, edhe të përshkuar aty ke bënë edhe zgjedhjet e lira dhe gjithë tjerat, edhe organet e drejtësisë pavarore që janë kapitullet 23 dhe 24. Nuk ka më ne të lypim drejtat tona, ne mund të japim edhe zgjedhje. Pra këto do të gjejmë modalitetin juridik, parlamenti po na digjet, ta s'duan, e ka marrë dhe kodin zgjedhor, atëherë një qeveri teknike, larg këtyre, jo këta, s'të bëj teknik këta, po të kapi dreqi me duar, të ka marrë dreqi, të ka bërë pis, larg këtyre, zërat më kritik kundra këtyre duen qohër atje, dhe 33 pikat i plotësojmë dhe Shqipërinë ke për 2-3 vjet në Europë të garantoj. Edhe për të mbështetur drejtësinë, ishte një nga mesazhet. Po pa drejtësinë u shkon, si band kriminal të shkosh atje. Nuk e din ata kujton ti, ti shkon për ambasadën të thon, mos ik në Shkodër, mos ik në Elbasan, mos u fut Borrel, mos shkon në Vlorë. Të thon ata se këtu do kesh bësh me këta, këtu me ata, këtu me këtë. Ai ka plotësuar qeveria çfarë kanë dhënë departamentet e saj në 4 nëntor vitit 2022. Kanë zirë ca non grata. Këto janë detyrat. Si janë bërë asë publikë. Këto më thonë mua ta miqë që kemi jetë jashtë. Më skujto se ata arrojnë. Koa nuk është sensibër për ne. Se ne vuajmë. Ata presin. Romeo, ju më gacmuat edhe diçka. Mendoni se do të ketë emra tjerë publik që do të shpallën non grata në politikën shqiptare? Për mua, nëse do të merret i gjithë lista e deputetëve për një parashtimë, po të them tani kot. Po e marrve, shjo të gjithë. Ja, po çfarë them tani? Po do të them fjalët më të mira për një deputete që unë e kam, domethënë, kur e shoh qytetarën nga mënyra se si reagon Pampuri. Qytetarën. Mund të them fjalë të mira se e njoh nga afër domethënë kapacitetesh. Mimi. Është kapacitet, domethënë. Megjithatë, ti marrësh qeveritar përgjithsisht, heqim një përqindje shumë vogël. Nga 92-shi e deri tani, ti nxjerrësh gjithë nga ata nuk e gabuar shumë. Nuk e gabuar shumë, thua. Po. Edhe nëse nuk kanë bërë e zullume, fakti që s'kan bërë ato të mira që duhet bënin, të zbatonin ato programet reale duhet bënë, pra njerëzit ta që janë pushtet, edhe qytetarët e vetëdijshëm janë përgjegjës për të mira që s'kan bërë. Ky është sistemi, se këtë sistem nuk falet. Në të sistem, një kriminal e ka votën barabartë me mua. Ka thonë Einsteini, demokracia është një vend ku dy budallëj vlen më shumë se një i mençur. Pra ne duhet të jemi shumë kujdesshëm. Dhe hapi i parë që ka bërë Europa ka qenë ndryshimi i mendjes njerëzve, dhe të fillonin me arsimin. Shif arsimin. Dy shkolla nuk i kanë libra të njësoj. Mos tempi torturojnë nxënësit. Kanë 6 libra nga 2 fetore për secilin janë 12. Pra 12 fetore dhe 6 libra, fëmija i vogël nuk i mban dot. Kur e mban atë një burr i fuqishëm me zim banat çantë. Po t'ja u zgjedhim. Ta harxojmë disa para, të blim 2 pal libra, një pal t'i lënë atje në shkollë, një pal në shtëpi. Të mos shkojnë fëmijët me janë bërë gjithë me gumë. Janë bërë po si nuk e vret mendin njëri për të. Po kjo është mos e vërtetë. Po rinë dhe fryhen në përshkolla mbaj fjali me palidhje. Kjo është mos e vërtetë. Po kush e ka për të? Kjo është shumë drejtë se duhet ajo e dëmton fëmijën që sa po, po shi në mënyrën se si edhe ka një gradualitet. Fillon fëmia fillon me edukimin. Me lojën, pastaj duke ulur përqindja e lojës, rritet përqindja e mësimit, pra e urdhrit. Edhe shkon në një ekuilibër. Nuk shkojnë fëmijët, duhet të ketë 6 orë akoma në veçare, duhet të ketë më tepër arkëtim. Punë së bashku, kalimi sfidës, i jepet një sfidë për ta zgjedhur. Aty përgatit për jetën. Pra të punojmë bashkë, mos bullizojmë, të edukojmë qytetarë dhe më rëndësishme, t'u tregojmë të drejtat e tyre. Pra të gjithë normat juridike përfshin atë që quhet edukata qytetare. Të dinë të drejtat dhe detyrimet e tyre. Në fakt, aty fillon.
aty fillon ndryshimi vërtet i Shqipërisë. Nuk e kemi bërë. Qen qenez, qen qenez ajo. Edhe unë do pretendoja të kishim shkolla me super palestra. Unë do pretendoja, jo mos siç e kemi këta ndisur vendin që ka është dukur gjithë atletika. Në kohën e verit kishim pista pafund atletike, nuk i kemi më. Jam mbi 25 disiplina që kanë vdekur në sport. Fakt doja pra ka edukim fëmia që është rritje mbi gjithë edukimin fizik. Po sepse fillon është trupi i shëndetshëm, mendja e shëndetshme kështu ecën paralelisht ajo në fakt. Po këta gazetarët njëri ka marr Konadin atje, shpinën e Rinis, Ylli Rakipi, vllai i vet i ka hyr shkollës Edi Duram i ka hyr me librari atje kë shkolla. Njëri ka marr shpinën e Rinis, vllai ka marr atë. Si do vazhdojmë? E un jam që të shkojmë drejt konfiskimit. Edhe ai person që ka dhënë po ata ambientin e shkollës atje, ai shkoi në burg. Të mos guxojmë njëri, janë vrarë njerëzit këtu për shkollën shqipe. Kjo është mos e vërtetë do duhet që ta shikojmë. Janë vrarë njerëzit këtu për gjuhën e shkollës shqipe. Dhe gjëja më kryesore. Dhe pasaj të hym se si duhet të dhënë historia shkollës shqipe. E për të mësuar se nga vim dhe ku po shkojmë, ta dimë ku po shkojmë. Se i vetmi projekcion për të ardhmen vjen nga kaluara. Edhe për shkak të kohës, unë do doja t'ju falenderoja, ishte shumë kënaqësi për mua që ju kisha në studio dhe që analizuam dhe diskutuam çdo gjë për aktualitetin politik, por jo vetëm. Po mendoj që dhamë një bisedë ndryshe nga formatet e bisedave të tjera. Unë të falenderoj sepse mendimet tuaja janë gjithmonë të vërteta dhe ju jeni njëri koherent i cili i keni qëndruar betesë tuaj pavarësisht rrethanave që mund kënë qenë edhe madje shumë të vështirë. Falenderoj për vlerësimin. Të dashur miq, duke ju rikujtuar të bëni subscribe Dritare Televizion, duke ju rikujtuar dhe duke ju falenderuar secilin prej jush që është pëndan në përmiqtë në diaspor edhe këtu në Shqipëri, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.